Shikues të nderuar, mirë se takohemi edhe sot në këtë emision të Ramazanit. Do të flasim sot me të ftuarin tonë për 10 ditët, respektivisht për 10 netët e fundit të Ramazanit. Me ne në studio është Hoxha Arsim Morina, i cili do të na jap më shumë detaje se pse këto ditët janë më të veçuara dhe si e sa duhet të angazhohemi në këto ditë të mbetura të këtij muaji të bekuar. Hoxha, mirë se erdhe. Mirë se jeni, faleminderit për ftesën. Atëherë Hoxha, 10 netët e fundit të Ramazanit janë të përzgjedhura. Pse janë kështu? Bismillahirrahmanirrahim. Falenderojmë Zotin xhaleshanuhu, njëkohësisht ju shpreh edhe juve falënderimet më të sinqerta që sonte keni patur arsyeshme që ne ta trajtojmë këtë temë e cila është shumë e veçantë. Kemi kënaqësinë Hoxha. Netët e fundit të Ramazanit pothuajse është ajo pjesa më interesante, është pjesa më finale e muajit të Ramazanit, duke pasur parasysh gjithat angazhim edhe gjithat flemë dhe sakrificë që agjëruesit, që besimtarët e kanë bërë gjatë këtij muajit. Ne lutim Zotin xhaleshanuhu që Zoti të na jap shëndet dhe që të vazhdojmë me atë intensitetin edhe më të shtuar gjatë pjesës së fundit të Ramazanit, parasysh se kjo është ajo pjesa më e veçantë, kjo është ajo pjesa më kulmore e muajit të Ramazanit. Arsyeja se pse është më e veçantë parasysh se vetë Muhamedi alayhi salatu wasallam, shembulli jon i dërguar jon, na ka nxitur, na ka inkurajuar duke thënë kërkoni natën e Kadrit në 10-shën e fundit. Prandaj nëse Ramazani është i veçantë, është parasysh se nata e Kadrit e bën muajin e Ramazanit të veçantë. Parasysh se pikërisht në natën e Kadrit ka filluar zbritja e Kuranit, ka filluar ky ndryshim në historinë e njerëzimit. Prandaj besimtarët janë të vetëdijshëm se ajo net gjendet, domethënë në pjesën e fundit të Ramazanit, gjendet në këto net të cilat ne sonte vetëm sa kemi filluar. Prandaj unë inkurajoj e nxis veten dhe gjithë juve, ju që jeni këtu dhe atë gjithë ata besimtarë që na shikojnë nëpërmjet ekranit ton, inkurajoj dhe nxis që të mundohen sa më shumë të angazhohen, parasysh se çdo çast, çdo moment është shumë i vlefshëm në këtë pjesën e fundit të Ramazanit. Muhamedi alayhi salatu wasallam ka thënë innamal a'mal bil khawatim, se të veprat shpërblen në bazë të fundit të tyre. Prandaj gjithë ata që kanë qenë përtac apo nuk kanë qenë shumë të angazhuar në fillim dhe e kanë lënë duke u thirrur se do të jem më vonë, do të angazhohem më shumë, do të përpiqem më shumë, prandaj tash ka ardhur koha, tash duhet i përvjellim mëngët, tash duhet ta ndryshojmë vetveten tonë, duhet të mos jemi në atë kuptimin njerëz normal, mirë po. Derisa po thoni Hoxh, veprat shikohen sipas fundit, kjo nuk nënkupton që fillimi të mos jetë i frytshëm, të mos jetë i vrullshëm. Jo, nuk kuptohet kjo, nuk kuptohet. Mirë po, ne nëse marrim një shembull, nëse him në një garë, fillimi i Ramazanit janë të angazhuar. Nëse him në një garë ku njerëzit garojnë, edhe është e rëndësishme finishi, finala, domethënë kush arrin aty. Edhe kjo është më rëndësi. Prandaj thras edhe i nxis që njerëzit vetëdijson dhe ta kuptojnë se vërtet gjenden në net të cilat janë shumë të veçanta. Po. Dhe Hoxh, kur flasim për 10 netët e Ramazanit, rrjedhimisht e kuptojmë se besimtari e veten e gjen në shtëpi. Dhe bazuar në këtë, sa është e rëndësishme që të jemi të angazhuar në aspektin individual dhe atë familjar, cila është përgjegjësia jon edhe në kujdesin shpirtëror të familjes. Po pikërisht bujar e hasim se Aisha radhiyallahu ta'ala anha, domethënë bashkëshortja e Muhamedit alayhi salam, ajo cila na tregon atë mbrëmësinë ose atë intimitetin e jetës së Muhamedit alayhi salam, na përshkruan shumë interesant, thotë Muhamedi alayhi salam ka qenë shumë aktiv në 10-shën e fundit. Ahya lejlehu, domethënë e ka gjallëruar natën e tij me adhurim. Domethënë ahya është e kundërta, e ka gjallëruar është e kundërta e vdekjes. Domethënë çdo gjë që i shkon njeriut në mend, domethënë vdekja, dembelia, përtatësia, mos aktiviteti, e kështu me radhë, e kundërta, domethënë është gjallëria, me plot kuptimin e fjalës, domethënë me lutje, me përmendjen e Zotit xhaleshanuhu, me leximin e Kuranit.
me meditim rreth mirave të Zotit xhaleshanu, me një përkushtim jashtëzakonisht duhet me qenë shumë i kushtuar, domethënë besimtari gjatë këtyre netëve, ashtu siç e përshkruan Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Pastaj thot Muhamedi alayhis salam shadda mi'zarahu, e përmend Aisha radhiyallahu ta'ala anha në mënyrë alegorike, domethënë duke e përshkruar Muhamedin alayhis salam si ka qenë, domethënë gjatë 10 ditëve së fundit të Ramazanit ka qenë në një farë mënyrë ka abstenuar ose është larguar ose është tërhequr për gjithë atyre marrëdhënieve intime që ka mundësi të ketë me bashkëshortet e tij. Dhe ayqadha ahlehu, domethënë e ka zgjuar domethënë familjen e tij. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e kishte këtë mision, domethënë gjatë gjithë vitit Muhamedi alaihi salam shpesh i zgjonte domethënë bashkëshortet e tij nga gjumi, duke i nxitur që ta përmendin Zotin xhaleshanu, ta kujtojnë Zotin xhaleshanu. Kurse në këtë vjetën e fundit Muhamedi alaihi salam pothuajse çdo natë ishte i kujdesshëm që t'ju kujtojë atyre, që t'i ngacmojnë në kuptimin më pozitiv, që edhe ato, domethënë edhe familjarët, domethënë ta ngjallë, ta jep një mesazh të vetëdijsimit, për arsye se nuk janë net të rëndomta, domethënë nuk janë momente dhe nuk janë çaste sikur momentet dhe sikur çaste tjera të muajit apo edhe të vitit në përgjithësi. Kurse këtu, domethënë ka diçka e cila është shumë serioze, ka diçka e cila është shumë e veçantë, prandaj edhe vetdia jonë, edhe përkushtimi jonë, domethënë duhet me qenë në atë nivel. Po, to 10 ditët, respektivisht netët të faljes dhe të mëshirës. Si të përfitoj robi mëkatar për këtyre ditëve dhe netëve? Falë Zotit xhaleshanu, ne nëse bëjmë një krahasim, domethënë ose nëse bëjmë një zinxhir të historikut njerëzor, domethënë Ademi alayhis salam ka bërë mëkat. Po falë Zotit xhaleshanu që Zoti është shumë bujar. Edhe Zoti xhaleshanu ja pranoi pendimin Ademit alayhis salam. Historikisht, domethënë edhe gjithë pejgamberët edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam janë munduar gjatë misionit të tyre t'ju tregojnë njerëzve, t'ju tregojnë tharëve të tyre, t'ju tregojnë besimtarëve se Zoti është shumë i mëshirshëm. Natyrë njerëzore është që njeriu të gabojë, natyrë njerëzore është njeriu që kanë herë travelohet me Zotin xhaleshanu, të harron Zotin xhaleshanu, të lakmoj, të habitet, të lajthitet dhe kështu me radhë. Mirë po fal Zotit xhaleshanu që Zoti i ka zgjedhur, domethënë disa muaj, Zoti xhaleshanu i ka zgjedhur disa net të caktuara dhe pikërisht Zoti xhaleshanu don m'ju kujtu njerëzën në përgjithësi, në veçanti mëkatarëve, në veçanti atyre që janë larg Zotit xhaleshanu. Mi tregu se jam mëshira ime është afër juve. Prandaj mëkatari në këto ditë, në këto net, në këto momente, duhet ta shoh mëkatin e tij si diçka të falur, si diçka që ka mundësi Zoti xhaleshanu t'ia falë. Prandaj le të aktivizohet, le të dhizet në zemrën e tij ajo shkëndija që Zoti xhaleshanu e don, që Zoti xhaleshanu e fal. Prandaj e hasim tek ajo pyetja që ja bëri Aisha radhiyallahu ta'ala anha Muhamedit alayhis salam, duke thënë: "O i dërguar i Allahut, nëse unë jam ka evrej, jam ka hetoj që Zoti xhaleshanu ose pikërisht është sonte nata e Kadrit, atëherë si të veproj? Cila është ajo puna më e mirë që unë dua ta paraqes para Zotit xhaleshanu?" Muhamedi alayhis salam i ka thonë një lutje shumë të shkurtë. Thuaj o Aisha, Allahumma innaka afuun, o Zot ti e falës, o tuhibbul afwa fa'fu anni, edhe don faljen e mëkateve, më fal mua, thjesht, një lutje shumë e thjeshtë, mirë po që reflekton në mënyrë një lutje e famshme, sidomos tani këtë ditë do të jetë e përsëritur shpesh. Duhet vazhdimisht ta përsëritim sa më shumë, për se kjo është ajo pikërisht ajo përgjigjja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që i tha Aishës. Nuk e përsëritim me diçka tjetër përveç kësaj. Prandaj, nëse njerëzit koncentrohen dhe janë të vetëdijshëm se Zoti xhaleshanu është falës dhe le që është falës mirë, po e don faljen. Domethënë, sado që njëri trembulon me Zotin xhaleshanu, Zoti e don falën. Zoti nuk ka dëshirë askënd që ta dëshkoj. Zoti nuk ka dëshirë që askënd ta hudh në zjarrin e xhenemit. Dhe mu pikërisht për këtë arsye Zoti xhaleshanu kohë pas kohë jep kësi oferta jorse, jep kësi oferta madhështore me të vetmin qëllim që ti me çdo kusht dëshiron. Çdo kusht Zoti xhaleshanu don që ti mos i dënoj njerëzit. Po, dhe sigurisht që këto 10 ditët të fundit të Ramazanit karakterizohen edhe me disa ngjarje dhe me disa veprime, që sigurisht që ne do t'i trajtojmë ditëve në vijim. A mund të na i përmbledhni shkurtimisht?
Ajo ngjarje më madhështore dhe më interesante, e cila besoj që nëse ndalemi vetëm te kjo do të ishte mjaftueshme. Ngjarja kryesore se në këto pikërisht në këto net ka filluar zbritja e Kuranit. Siç thot Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, thot Zoti xhaleshanuhu e ka shkoqitur Kur'anin nga Lauhi Mahfudhi, nga ajo memoria e cila ruan të gjitha informatat, të gjithë dia Zoti xhaleshanuhu dhe ka zbritur në qiellin e kësaj dunjas. Domethënë ky realitet ka ndodhur pikërisht në natën e 4. Pikërisht ka ndodhur domethënë në këtë 10 e fundit. Dhe kjo është pikërisht ajo që ne e kujtojmë në një tjetër, domethënë ne e freskojmë domethënë këtë akt historik, e freskojmë dhe vazhdimisht e kujtojmë se tash në këto net ka ndodhur domethënë ky realitet. Ka zbritur Kurani domethënë nga memoria në të cilën gjendet e tërë dia Zotit xhaleshanu dhe ka zbritur në qiellin e kësaj dunjas. Pastaj kohë pas kohë në periudhën 23 vjeçare ka ndodhur domethënë zbritja e Kuranit, ashtu siç domethënë dihet historikisht, Xhibrili alayhis salam ja ka zbritur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Mështia kryesore e këtyre 10 netëve është nata e Kadrit. E cila nëse përmendet ndonjë ngjarje tjetër nuk do ta kishte domethënë atë sensin interesant siç e ka domethënë. Pra mjafton kjo se kjo është shumë interesante. Mirë, Hoxh, si ti shfrytëzojmë këto ditë, këto net të mbetura të Ramazanit, të 10 netëshin e fundit? Po ja është diçka interesante që unë thras, domethënë që njerëzit ta kuptojnë, për arsye se në 10 e fundit, në natën e Kadrit, domethënë ajo nata më veçantë, nata më specifike, ndodh që caktohet kaderi, domethënë ajo se çka do të ndodhë ty gjatë vitit, e cili fillon domethënë nga nata e Kadrit dhe deri në natën e ardhshme, domethënë deri në natën e Kadrit të ardhshme të vitit tjetër. Pra në natën e Kadrit ndodh ky realitet, domethënë caktohen veprat e njerëzve, caktohet suksesi, caktohet dështimi, caktohet shëndeti, caktohet risku, caktohet çdo gjë. Prandaj duhet të aktivizohemi. Dhe duhet të aktivizohet për arsye se njeriu ka të bëjë direkt me fatin e tij. Prandaj ne e dim si besimtarë se lutja në një farë mënyre, domethënë kacafytet me kaderin e Zotit xhaleshanu. Prandaj ka mundësi pikërisht një lutje sinqerte e jotja, që nëse ndodh që ti ta bësh atë në natën e 4-it, atëherë ajo do ta shtyjë caktimin e Zotit xhaleshanu. Po supozojmë, nëse Allahu ka bërë kader për ty, me të ndodhur një fatkeqësi, dhe ti lutesh Zotit xhaleshanu, kjo lutje do ta shtyjë atë fatkeqësi. Dhe disa prej transmetimeve flitet se ajo kacafytje do të ndodhë në qiell derisa të përfundon ymri i njeriut. Pra Zoti xhaleshanu ka këtë mundësi. Prandaj në një farë mënyrë në netët e fundit të Ramazanit, gjithsesi në natën e 4-it, ndodh që shënohet fati yt. Prandaj njerëzit duhet të qenë shumë vigjilant, duhet të qenë shumë kujdesshëm dhe duhet të qenë shumë të angazhuar. Dhe të mos hezitojnë, mos ngurrojnë, ta lusin Zotin xhaleshanu, nga se Zoti është shumë bujar. Zoti është aq i turpshëm saqë siç ka ardhur në hadithet e ndryshme të Muhamedit alayhis salam, turpron nëse dikush kërkon nga Zoti, e Zoti ta kthej duar thatë. Zoti të mos e kthej, domethënë pa e dhuruar diçka. Dhe normalisht si çdo herë edhe në këto 10 ditë të fundit akripat e orës vetëm se ecin dhe koha shkon pothuajse shpejt. Cili është rreziku i humbjes së kohët të kohës Hoxh në këto ditë të mbetura të Ramazanit? Po nuk ka rrezik më të madh se sa çush e ka cilësuar vetë Muhamedi alayhis salam. Në fillim të Ramazanit e kanë dëgjuar xhamati, e kanë dëgjuar besimtarët një hadith i cili është shumë përgëzues që Muhamedi alayhis salam ka pas traditë për gëzoj besimtarët dhe ndër këtë përgëzim që ka përmendur Muhamedi alayhis salam ka qenë fihi lejletun khairu min alfi shahr. Dhe gjendet një natë e cila vlera e saj është më e madhe se sa 1000 muaj. Dhe pastaj ka thënë Muhamedi alayhis salam, ai i cili privohet nga mirësitë e kësaj nate, ai le ta di se është i privuar. Domethënë kështu e ka cilësuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj edhe ata njerëzit e mirë, edhe ata besimtarët e devotshëm, do të privohen nga shumë mirësi të Zotit xhaleshanu nëse nuk janë aktiv, nëse nuk janë të angazhuar dhe nëse nuk e konsiderojnë se çdo sekond, çdo moment i natës së 4-it, i 10-shës së fundit është shumë i vlefshëm. Dhe mu pikërisht për këtë arsye Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka praktikuar që të izolohet në xhamin e tij, ta bëj itikafin. Domethënë me vetmin qëllim që të jetë 100% i koncentruar në adhurim ndaj Zotit xhaleshanu. Të mos preokupohet me asgjë tjetër. Domethënë në një farë mënyrë
ta gjej atë kohën ku do të filtrohet, ta gjej atë kohën ku do ta nni afërsinë e tij shumë afër Zotit xhaleshanu. Dhe kjo pikërisht domethënë është ajo koha ku ne duhet të aplikojmë domethënë në 10 e fundit të Ramazanit. Po hoxha, njerëzit gjatë gjithë Ramazanit, sidomos gjatë 10 netëve të fundit, kryesisht janë të angazhuar në faljen e namazit të natës dhe në bërjen e adhurimeve që bëhen gjatë natës. Por pastaj gjatë ditës një kohë goxha e gjatë u kalon në gjumë. Si e konsideroni ju këtë veprim? Fillimisht themi se muslimani duhet të qenë shumë i mençur. Domethënë duhet ta di kujt ia prioritet. Domethënë obligimet të cilat janë farzet gjatë ditës për shkak siç janë farzet e namazit, agjërimi në këtë rast e kështu me radhë, këto të gjitha janë prioritare. Domethënë këto të gjitha të cilat agjërimi është obligativ, namazi është obligativ. Të gjitha këto domethënë nuk guxojnë në asnjë mënyrë që të preken ose nuk guxojnë në asnjë mënyrë që t'ju hub vlera atyre. Prandaj nuk guxon asnjë besimtar që thirret në emrin e asaj se un angazhohem gjatë natës, kurse gjatë ditës domethënë nuk jap shumë rëndësi namazit, nuk jap shumë rëndësi domethënë ta përsosë agjërimin tim e kështu me radhë. Për arsye se ato janë obligative, ato janë shtyllë. Kurse gjithë ky angazhim i cili bëhet gjatë natës, domethënë duhet ta kuptojmë si diçka e cili është vullnetar. Prandaj duhet ta kemi shumë qartë këtu të mos i përzim këto gjëra. Pastaj bujar e ceka më herët se muslimani duhet të qenë shumë i mençur. Ka një herë për shembull njeriu vetvete nuk e përjeton atë adhurim i cili është duke e bërë. Prandaj në moment duhet ta lej dhe të bëj diçka tjetër. Për shembull, nëse ti nuk e ndin veten shumë mirë gjatë namazit vullnetar që ti e bën, më mirë është mu tërhek me bë dhikr për shembull, me bë lutje ose me lexu Kur'an ose mund dalë edhe me meditu. Një lloj kombinimi, le ta bëni një lloj kombinimit dhe kështu domethënë ka qenë traditë e Muhamedit alayhis salam. Domethënë kur themi se Aisha ka thënë ahya laylahu, domethënë e ka gjallëruar natën e tij, domethënë e ka gjallëruar me këtë kombinim. Domethënë jo thjesht vetëm të bëj namaz, mirë po ta përsërit Kur'anin, kështu që e kemi edhe hadithin tjetër ku Xhibrili alayhis salam domethënë ja ka përsëritur Muhamedit alayhis salam Kur'anin vazhdimisht, kurse në pjesën e fundit të Ramazanit domethënë ja ka përsëritur në intensitet edhe më të madh, domethënë më të shtuar. Prandaj edhe përsëritja e Kur'anit duhet të mos anashkalohet. Përveç lutjeve, përveç dhikrit, përveç gjithë atyre punëve të mira që i bën, Kur'ani nuk duhet të ndahet asnjë çast domethënë nga dita është njëkohësisht e veçantë. Allahu e din më së mirë, po ditët e 10 së fundit të Ramazanit nuk e kanë ndonjë specifike e cila përmendet në citatet e fesë. Përderisa dim se 10 ditët e muajit të Dhulhijhes janë shumë më vlerë se sa 10 ditët e fundit të Ramazanit. Ajo e cila potencohet në citatet e fesë është domethënë se nata e ka atë specifikën interesante. Dhe hoxh, çka do të thotë të arrish në fundin e garës dhe të jesh ende pjesë e saj, sikurse që kanë filluar tashmë ditët dhe netët e fundit të Ramazanit. Është shumë e vërtetë se jeta jonë është e shkurtër. Ne jetojmë 70, 80, 60, pavarësisht kjo është jeta jonë. Edhe llogaritë se gjatë kësaj jete kemi zbatica, kemi ramje, na kalon një pjesë shumë e madhe. Prandaj jemi dëshmitar se ka humbur bereqeti i kohës. E prandaj sikur se Zoti xhaleshanu don të na thotë se ja e keni natën e Kadrit, nëse ju arrini, nëse ju nxeni atë natë, atëherë vlera e saj është 1000 muaj, që i bie pavarësisht 83 vite e 4 muaj. Prandaj e kujtoj këtë që t'i ngacmojnë gjithë ata besimtarë që neve janë duke na dëgjuar në këto momente, se ka qenë dashur planifikohet një plan i mirë dhe ta lënë këtë vjetën e fundit, domethënë 24 orë të saj, që muslimani të jetë në përkushtim të plotë ndaj Zotit xhaleshanu. Për arsye se siç e kanë përmendur dietarët, në këtë rast domethënë Ibn Xhauzi e përmend një fjalë shumë interesante, thotë se mundi do të harrohet kurse do të mbetet shpërblimi. Edhe ne është e vërtetë se ndoshta jemi lodh pak, është shumë e vërtetë se nuk është lehtë që të agjërohet, domethënë diku deri 17 ose 18 orë në ditë. Nuk është lehtë që të kalojmë net, domethënë me taravi, me namaz natës, me lutje, me përkushtim. Nuk është të gjitha këto padyshim se e kanë atë llojin e vërtetësisë të mundimit. Mirë po,
Të gjitha këto do të harrohen dhe do të mbetet shpërblimi, do të mbetet kënaqësia, do të mbetet lezeti i asaj që ne e kemi akumuluar domethënë gjatë Ramazanit e në veçanti domethënë gjatë kësaj pjesës së fundit të Ramazanit. Edhe hoxh rikthehemi edhe një herë tek kjo lutja e famshme, Zoti im ti je falës do falin, më fal mua. Pse duhet shpeshtuar më shumë këtë ditë? Pse na jemi mëkatar, na jemi gjunaçar, na bëjmë mëkate vazhdimisht. Domethënë nëse njeriu e bën një krahasim me shesit që ditës me të vërtet bën shkelje të shumta. Prandaj kur e thet këtë fjalë e shes se sa i madh është Zoti xhaleshanu, sa bujar është Zoti xhaleshanu. Dhe gjithashtu e kupton se nuk ka mundësi me arrit deri tek ato mirësitë e Zotit xhaleshanu vetëm nëse na ka plën mëshira e Zotit xhaleshanu. Prandaj gjithë ne jemi nevojtar për mëshirën e Zotit xhaleshanu. Muhamedi alayhis salam ju ka treguar sahabëve, thot askush thot nuk ka mundësi mi fitu mëshirën e Zotit xhaleshanu, askush nuk ka mundësi mi fitu xhenetin me punën e tij, me angazhimin e tij, me flijimin e tij, sado që njeriu të jep, sado që njeriu të angazhohet dhe të kontribuoj, megjithatë nuk ka mundësi ta fitoj mirësinë e Zotit xhaleshanu vetëm nëse Zoti xhaleshanu aktivizon mëshirën e tij ndaj nesh. E prandaj na këtu e lutim Zotin xhaleshanu duke pohuar dhe duke thënë o Zot, ne gjithë këtë flemë dhe gjithë këtë sakrificë që e bëjmë, ne nuk kemi mundësi me arrit tek artikujt e tu, për arsye se ato kanë vlerë shumë të madhe. Bojar na një shtëpi për mi ndërtu, domethënë duhet kohë shumë e madhe, duhet investim shumë i madh dhe në fund është një shtëpi. Kurse nëse bëjmë një krahasim me të mijat e xhenetit, siç ka thënë Muhamedi alayhis salam, që transmeton fjalën e Zotit xhaleshanu kur thotë kam përgatitur për robërit e mi të sinqert xhenete që syri si ka pa, veshi si ka dëgju dhe janë përtej imagjinatës njerëzore, domethënë kur themi përtej imagjinatës njerëzore janë gjithçka. E prandaj na lutim Zotin xhaleshanu që inshallah Allahu me mëshirën e tij më na ka plu neve të gjithëve, më na fal, si rezultat i kësaj pastaj Zoti xhaleshanu do të na dhurojë mirësi të shumta. Hoxh, dhe në këto 10 net të fundit përmendëm edhe netët tek tani, veçohen. Pse? Allahu alem, Zoti din më së miri, po kështu të neve na ka mësuar Muhamedi alayhis salam. Muhamedi alayhis salam një ditë del nga xhamia apo nga shtëpia e tij dhe shumë i gëzuar për arsye se Zoti xhaleshanu ja mundsoi që ta di se kur është nata e Kadrit. Dhe me një gëzim shumë të madh del Muhamedi alayhis salam ti përgëzoi besimtarët, nga se i ka pa besimtarët që kanë qenë shumë të përkushtuar. Dhe duke filluar që t'ju tregoj se kur është nata e Kadrit, Muhamedi alayhis salam i gjen 2 persona duke grindur mes vete. Dhe kur i sheh në këto net të cilat e kanë një vlerë madhështore, kur e sheh në xhamin e tij, kur e sheh në Ramazan, edhe muslimanët grindën mes vete, atëherë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e humb, domethënë atë informacion që ja ka jap Zoti xhaleshanu. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pastaj pikëllohet për shkak të një grindje të 2 personave. Dhe Zoti xhaleshanu ja ngriti atë informacion që ja kishte japur nëpërmjet Xhibrilit alayhi salatu wasalam. E pastaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha: "Ma mësoj Zoti ta di se kur është nata e Kadrit, mirë po e harrova." E pastaj thotë kërkoni në netet të cilat janë tek. Domethënë, duke filluar nga nata 21, 23 e kështu me radhë. Pastaj në disa raste, në disa hadithe ka thonë, fillonin domethënë e përmend nga netet të cilat paksohen, domethënë 9 të mbetura, 7 të mbetura, 5 të mbetura kështu me radhë. Prandaj Zoti din më së miri se ku është urtësia, se pse gjendet pikërisht në tek. Mund të themi se Zoti xhaleshanu është tek dhe do të tekun dhe këtu ka mundësi Zoti xhaleshanu ka prioritet. Pra natën e Kadrit ta kërkojmë të jemi më të përkushtuar në netet tek, po si duke shfaqur gjithat sinqeritet që ne e kemi tash vetëm se e kemi trajnuar veten, e kemi mësuar dhe të bëjmë hala më të sinqert, të bëjmë hala më të përkushtuar dhe të bëjmë hala më të koncentruar në atë që ne e kërkojmë nga ana e Zotit xhaleshanu. Nëse ta zëmë kemi arritur natën e Kadrit, e kemi zënë në ibadet apo na ka gjetur me ibadet, çfarë kemi përfituar në fakt? Kemi përfituar shumë, kemi përfituar fillimisht kënaqësinë e Zotit xhaleshanu, që kjo është kulminante, nga se Zoti xhaleshanu nga tërë kjo kërkon që ne ta tregojmë veten, ne ta shfaqim veten dhe dyta shpresojmë që ashtu siç na ka përgëzuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, men qama Lejlatul Qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kush e arrin natën e Kadrit me besim të plot në Zotin xhaleshanu dhe duke shpresuar
Në mëshirën e Zotit xhaleshanuhu, atij vetëm se i falen mëkatet. Prandaj edhe ne shpresojmë që Allahu të na fal, Allahu të na pastroj, Allahu të na forcoj dhe dalim pas Ramazanit më të fortë se sa kemi qenë. Tani do doja hoq pak të ndalemi tek disa veprime të preferuara që besimtarët i kanë vepruar gjatë gjithë Ramazanit, por që tani ndoshta do duhej të jenë më të aktivizuar. Për shembull, cila është vlera e dhënies së sadakas gjatë këtyre netëve dhe ditëve të fundit të Ramazanit? Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu tregon se Muhamedi alayhis salam ka qenë shumë bujar, ka qenë shumë i mirë. Ka pas për qëllim ta përshkruaj Muhamedit alayhis salam në piedestalin më të lartë të përkushtimit të tij ndaj Zotit xhaleshanu. Thotë i tillë ka qenë. Thotë mirë, po ende më mirë ka qenë gjatë Ramazanit. Ende më mirë ka qenë, domethënë kur është takuar me Xhibrilin, e çoj bie ende më mirë ka qenë në pjesën e fundit të Ramazanit. Prandaj unë them bujar dhe kam dëshirë që ta dëgjojnë të gjithë se në pjesën e fundit të Ramazanit ne thrasim që muslimani të bëhet pikërisht më i miri i mundshëm që ka mundësi. Domethënë më i përkushtuar në lëmosh, më i përkushtuar në lutje, më i përkushtuar në Kur'an, në respekt ndaj të tjerëve e kështu me radhë. Pra, nëse gjatë jetës ne nuk kemi mundësi që të bëhem 100% musliman, siç e kërkon feja, me lejen e Zotit xhaleshanu kemi mundësi, bilëm spaku 10 net të bëhemi. Spaku në këtë pjesën e fundit të Ramazanit. Ta edukojmë veten në atë mënyrë të jemi të durueshëm, të jemi ata që japim, të jemi ata që sakrifikojmë. Prandaj kërkohen gjitha ato vlera të cilat i promovon feja jon, nga dituria, nga durimi, nga dhënia, nga çdo gjë që e promovon feja jon, të mundohemi spaku gjatë këtij intervalit kohor që ne të jemi në atë nivelin e duhur. Namazi së bashku me xhamatin? Namazi së bashku me xhamatin dihet domethënë gjithë ato hadithe që e ka lavdruar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse si temë është trajtuar sidomos në këto 10 ditët e fundit. Nëse gjatë 10, domethënë kuptohet, domethënë nëse gjatë vitit, domethënë namazi shumë fishohet me xhamat për shembull në 27 gradë, siç e ka përmendur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kuptohet se në këtë pjesën e fundit këtu nuk ka peshorë që e mat. Domethënë këtu nuk ka peshorë që e mat. Këtu gjithçka domethënë është jashtë atij kuptimit domethënë të llogarisë që ne kemi mundësi të llogaritim domethënë gjanat. Këtu domethënë nuk funksionon matematika e asaj që ne kemi mësuar domethënë gjatë vitit. Këtu është gjithçka është ndryshe, gjithçka është specifik. Dhe për fund çka do t'i këshilloni përpos këtyre këshillave që i tha deri më tani besimtarët për këtë 10 ditë të fundit? Për fund i këshilloj gjithë ata që na dëgjojnë, nëse Zoti na ka jap ymër dhe jemi gjallë, le ta dimë se është një dhuratë shumë e madhe. Për arsye se sa njerëz e kanë pritur këtë akt, e kanë pritur këto ditë, i kanë pritur këto momente mirë, por që sot nuk e kanë jetën që ata t'i shfrytëzojnë. Prandaj, sa ne jemi gjallë, për arsye se neve nuk na dihet sa do të jetojmë. Tregohet një tregim i cili është shumë i gjatë, mirë, por unë do ta shkurtoj. Kur dy persona kanë qenë vëllezër, domethënë së bashku kanë pranuar Islamin, njëri ka rënë shahid, kurse tjetri ka jetuar 1 vjet pas tij, kurse ky ka fituar më shumë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka bënë një pyetje thjesht, nga se dikush prej sahabeve i ka pa në ëndër këtë. Domethënë çysh ka mundësi ai personi i cili ka rënë shahid nuk ka hyrë në xhenet para atij personi i cili ka jetuar 1 vjet pas tij? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, pse të çuditeni? A ka pritur Ramazanin? Sahabët i kanë thonë, po, ka xhiruar në Ramazan. Prandaj, nëse ne kemi jetë edhe Allahu na ka jap rrezik, na ka mundsuar që ne ta presim këtë 10 në fundit, dije se kjo është një dhuratë shumë e madhe. Prandaj muslimani në raport me mirësitë e Zotit xhaleshanu kërkohet që ta falenderoj Zotin dhe falënderimi i Zotit xhaleshanu nën kupton që ne t'i përvishemi punës dhe të mos kursejmë veten asgjë dhe të angazhohemi dhe të jemi pikërisht ai muslimani i cili duhet që të jemi gjatë pjesës fundit të Ramazanit. Dhe këtu po e përmbyllim këtë bisedë. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit shumë për juve. Zoti na ndihmoftë të gjithë. Amin. Shikues të nderuar, kjo ishte biseda e sotme dhe ishte kjo temë pra për fillimin e 10 netëve të fundit të Ramazanit. Shpresoj që siç na këshilloi hoxha të jemi sa më të angazhuar në këtë drejtim. Faleminderit që na ndoqët, takohemi në emisionet e tjera. Mirupafshim.